ka substancialit. Qëfar ju thonë ekspertët? Ku kemi gabuar në substancë? Ku kemi humbur? Ku jemi tre treguar do në naiv? Ose... E pare se qëfar mund më thonë ekspertët përsa kone pritë të hymës shpeti në proces formal negociatash me Greshin, përveç diskutimeve eksploratore që kemi bërë këto e, tre vite, e, nuk është një objekt diskutimi këtu, kene... përsa ko për jemi, për jemi në këtë proces. Por për ju theme dhe njërë tjetër, mënyra se si janë përzjedhur parimet e së drejtës nërkomtare për të aplikuar në marveshën e 2009-ës, kanë si el një asimetri për sa i përket përfitimi e të greqisë dhe të dhe, dhe gjithë qytetarët shqiptarë e kuptojnë që me marveshën e 2009-ës, Greqia ka përfituar më shumë hapsir detare. Dhe ne synojmë që me një marveshje tre, të rikuperojmë atë gjë, atë hapsir detare, që e konsiderojmë të marë pa drecisht në bi bazën e marveshjes që në fakt është fuqizuar nga gjukata kushtetuset. Sa, Sa me ndoni se rikuperojt? Kjo, kjo është një qështjen që nuk më përket mua, kjo është një qështjen e negociatave, e aplikimit parimive, e matjes, e përcaktimit koordinatave në det. Kjo është një qështë që të të regoj negociatat. Por ne imi bindur që me një marveshje... Përse nuk keni negociuar ju dhe nga një me Zotin Kocijat? Po qëfar kemi negociuar? Ju mendoni që kemi, kemi matër detin unë dhe Zotin Kocijas? Jo, ju keni folur për parime, apo jo? Faktën në për parime keni folur? Në cilin folu. parim keni folur? Keni rënda akordon që do jetë dhe parimi e kites? Pra, jo vetëm një baras lërkësis, por dhe i, i, i të drejtës. Absolutisht, pra, ne, ne kemi insistuar që gjdo marveshje ere me palën greke, duhet u thiqet nga kombinimi, apo nga aplikimi kombinuar i parimit baras lërkësis, me regullimin e gjustuar që në nënkupton një marveshje, apo një kompensim më drejt dhe më ndërshëm, apo si që shuët ndryshe dhe parimi i ekites.